Ministria e punve të brendshme e Macedonisë së veri u të thotë se në bashkëpunim me jetime të përbashkë të ndërkomtare me autoritetet kunder trafikut të drogës në Selanik, Greqi, Dejan Amerikane dhe qendrën për zbatimin e ligjit në Europën një krindore, gjatë ditës e djeshme me sukses është realizuar një operacion i përbashkët kunder trafikut me kokain, ku në Selanik janë konfiskuar 161 kg kokain nga policia e Macedonisë thonë se aksioni i gjeshëm është vazhdimi i operacioneve nga 8 dhe 9 maj kur në selanik ishin konfiskuar 105 kg kokain dhe ishin arrestuar 10 persona në Greqi Prej tyre 7 shtetas greke dhe 3 shtetas të Shqipriz. Tërisa në Macedoninë e Veriut ishin arrestuar 4 persona që për momentin janë të paraburgosur në burgun hetues në Shkup. Policia thotë se gjatë kontroli të personave dhe firmave që ishin të implikuar në rastin e parë, ishte konstatuar se të privuarit nga liria kanë porositur dhe organizuar sasin e dytë të kokainës nga Ekuadori. Më dyqërëshorë zyrtar policor nga Departamenti për Polici Kriminale, sektori për trektit e jashliqme me drog, bashkë me kolegët grek të portit të Selanikut, kanë dërmar aktivitetet të përbashkëta për zbulimin dhe nëzjerjen e kokainës prej 100 paketimeve. Respektivisht në shdo kontijer, janë gjetur nga 50 paketime me kokainë me peshtë të përgjithshme, 161 kg. Kokaina ishte gjetur në burnë kërë specialë tha Suzana Prajniq, zëdhëndë se Ministrisë së punëve të mbrenshme. Departamenti Krim Policis, si që thonë nga policia, gjatë javës ardhshme do të dorzoj raport në prokurorin publike për ndjekje në krimit organizuar dhe korupcionit.